Salamu alaikum të ndërru ndjekës të portalit të Mëxhlisit të Bashkisë Islame të Ulqinit. Ne vazhdojmë me misionet tona personalitetin e Mëxhlis. Sonte kemi një personalitet të veçantë, një personalitet me domos të dalluar në shoqërinë tonë, është gazetarja Ariona Resulani. Mirë se na erdhët. Salamu alaikum. Mirë se ju gjeta, aleikum selam. Faleminderit shumë për ftesën dhe për konsideratën. Faleminderit juve. Do ta kujtoj së pari ndjekësit se ju ishi para disa vite që më intervistuat, bëm një intervistë, Youth Corner, kujtohem mirë, në televizën TV të uta, isha shumë edhe i ri, dhe kujtohem para disa ditëve duke përgatitur pyetje, duke përgatitur se si ku tek, dhe thash me veti si ndrohen kohët dhe jo jeni tani musafirejme. Mirë se nërët edhe një herën. Me si gjithmonë, faleminderit. Para ta që nuk ju njohin vetëm nga ekrani apo shkrimet, kush është Ariona Resulani për te i profesionit dhe si do ta përshkruanit veten? Pyetja pak e së vështirë për të folur rreth vetes. Jam Ariona e lindur në Tivar, si të gjithë ne, vajza më e madhe e familjes, vajza e Ismetit, të Ndjera dhe Safetes, motra e Kreshnikut, tashmë e bashkëshortja e Elvirit për 8 vite, nana Amarit edhe duës dhe Amarës. Faleminderit Zotit. Vejdin, mbase edhe pse nuk dukem e tillë, jam shumë person i ndjeshëm, shumë e sinqert, mbase edhe pak temperament, por tentoj që ta zbus për këtë gjë. Faleminderit Zotit, më ka ndihmuar edhe udhëzimi im. E sinqert, modeste, tentoj që e thjesht, altruiste, shpresoj edhe tentoj që gjithmonë këto gjërat më karakterizojnë edhe në jetën e përditshme. Ariona, një person gazetare ku në qytetin tonë alhamdulillah e njohur dhe ne dim shumë për ju, keni punuar shumë vite. Por së pari duhet ta dim se si filloi rrugtimi juaj për kërkimin e dijes, shkollimin dhe si erdhi deri tek drejtimi juaj që të merrni, që të zgjidhni profesionin e gazetarisë. Unë gjithmonë kam qef, siç e thash edhe në fillim, të jem e sinqert. Mbase nuk kam qenë gjithmonë nxënëse e shkëlqyer, për vetë faktin se kam qenë pakës mbase dembele, por gjithmonë kam qenë, le të themi, shumë mirë, por halal. Profesorët gjithmonë më etiketonin si një vajzë inteligjente, ceka dhe më herët, jo shumë punëtore për t'i merituar edhe për t'i fituar ato pesat, dhe me kënaqur me atë. E kam mbajtur, do të thotë, gjithmonë edhe në gjimnas edhe në fakultet një mesatare, të cilën tentoj ta mbaj në të gjitha fushat. Si duket, më ka falë Zoti për qenë komunikueshme, për qenë afërt me njerëzit, edhe kjo gjë më ka shtyrë që të mendohem që nesër profesioni im i arshëm të ishte pikërisht gazetaria. Në fakt kam qenë në mendim përpara se të shkruaja fakultetin, kam pasur në mendje 3 drejtime, duke qenë se matematika, fizika e këto lëndë natyrore nuk më kanë flet në shpirt, le të themi, nuk kam qenë shumë e prirë për këto lëndë. Gjithmonë kam shkuar tek lëndë që ka të bëjë me komunikimin. E paramendoja veten mbase ndonjëherë si profesoresha gjuhës shqipe dhe letërsisë, si profesoresha gjuhës angleze apo përkthyese e gjuhës angleze. Këto ishin disa nga ëndrrat e mia të fshehura në sirtar, të themi, por gjithashtu e paramendoja veten edhe si Cicerone, doja shumë udhëtime, doja shumë komunikimin me njerëz, por edhe gazetaria ka qenë ndër të parat në këtë listë. Duke qenë se familja ime kishte një shtëpi në Shkodër, unë isha në një farë mënyrë e detyruar që studimet e mia t'i vazhdoja pikërisht aty, duke lehtësuar, le të themi, edhe atë bagazhin apo obligimet financiare shtesë të familjes time, dhe kjo ishte arsyeja pse unë kam përzgjedhur që të studioj në Shkodër, ku fatmirësisht ekzistonte dega e gazetarisë dhe komunikimit në fakultetin Universitetin Luiz Gurakuqi. E kam ndjekur atje, në qoftë se nuk gaboj, nga 2011 deri në vitin, në fakt kam diplomuar në vitin 2015. Kanë zgjatur diku, do thotë në fillim të 2015-s kam diplomuar. Shumë mirë, mashallah. Dhe pas përfundimit të fakultetit,
ju vazhduat profesionin tuaj dhe filluat punësimin tuaj në televizion TVT-u? Po, në fakt, planet e kisha pakës më ndryshe. Gjatë periudhës kur kisha provimet e fundit në fakultetin e gazetarisë, unë shkova në Kosovë për të kryer një praktik në televizionin Kohavizion KTV të Kosovës, një praktik rreth 1 mujore, nga cila kam mësuar shumë dhe kam shijuar në maksimum, sidomos në Ulqinakët, kemi një lidhje të veçantë, besoj, me Prishtinën. Është një energji që t'jep e ndin që je mirë të ardhur disi. Dhe planet e mia ishin që të rikthehesha pas studimeve në Kosovë përsëri për master dhe të vazhdoja njëkohësisht edhe punën atje. Mirë po, 1 muaj pasi që unë kthehem nga Kosova për të përfunduar provimet, baba jam ndron jetë pa pritmas. Allah më shiroftë. Amin, dhe këtu ndryshojnë edhe gjithë planet e mia, koncepti im për jetën dhe vendosi do të thotë që të vazhdoj praktikën këtu në Ulqin në televizionin TVT, ku fatmirësisht kam pasur sukses, kam vazhduar praktikën ashtu siç e do ligji jon për 9 muaj, më pas kam vazhduar edhe punën aty për rreth 6 vite e gjysmë nëse nuk gaboj, për të qenë korrekte. Nga aty do të më pyes ashtu apo të vazhdoj? Do të vazhdoni në TV portali apo portali në portalin Ule Info, po. Kam vazhduar, do të thot, menjëherë tek Mustafa Canka në portalin Ule Info, të cilën e përshëndes sepse më të vërtet besoj që gjatë 4 viteve sa kam punuar dhe kam kontribuar për këtë portal, kam njëkohësisht edhe kam mësuar shumë nga Mustafa, jam rritur shumë si gazetare, më janë hapur shumë dyer, thjesht kam fituar mjaft vetbesim dhe kanë filluar njerëzit të më njohin vërtet ashtu siç jam unë në profesionin e gazetarisë. Dhe për këtë jam shumë falenderuese. Dhe pastaj ju ndryshuat edhe këtë vend pune, tani gjendeni tek Radio Ulqini. Nuk është diçka të cilën sinqerisht kam qejf që ta bëj, që ndryshoj vendet e punës, thjesht largimi im nga TVT-u nuk është se ka qenë vullneti im i madh, ka qenë diçka për cilën rrethanat më kanë detyruar, deshi fati më janë, le themi, mi ka pa Zoti ato qëllimet e mia të mira dhe shumë shpejt më janë hap rrugët për punën e re që ishte portali Ule Info dhe tani më është dhënë mundësia, duke qenë se është konflikt interesi, unë do vazhdoja që të punoja tek Mustafa me shumë dëshirë, por duke qenë se është konflikt interesi, janë që të dyja media lokale ku në të dyja shihem, nuk rekomandohet që të punoj në të dyjat, është hapur konkursi për punë para rreth 2 muajsh për punë në Radio Ulqinin, kanë kërkuar gazetare, i kam plotësuar kushtet, kam konkuruar në konkurs dhe fatmirësisht më kanë pranuar dhe që 1 muaj po jap aty kontributin tim për të tentoj që bashkë me kolegën time Elianën dhe stafin tjetër që ta ringjallim në një farë mënyrë Radio Ulqinin. Si çdo kush në çdo punë, në çdo jetë ne kemi sfida. A ka ndonjë moment të cilin do ta ndanit me ne dhe me ndjekësit tan, moment më sfidues në jetën profesionale tuaj? Profesionale apo personale? Personale të flasim në vazhdim. Profesionale nuk e di, ka qenë, e thaç, mbase sfida momenti kur jam detyruar që të largohem nga TVT-u, kemi qenë një kolektiv shumë, nuk e di, shumë i lidhur, të gjithë trenj, buzëqeshja i fytyra kur ngjitsha shkallët për shkuar në punë, derisa një moment, siç e them unë, kështu sinqerisht siç jam, nuk e di çfarë ndodhi, depërtoi shejtani mallkuar në mesnese dhe çdo gjë u shkatrua dal ngadal. Fatmirësisht kam shumë miq të mirë, mikesha nga aty të cilët edhe sot e këtë ditë i cilësoj si vëllezër dhe motra të mi, kemi kontakt të përditshëm dhe jam shumë falenderuese për këtë pjesë, ka mësuar, edhe pse ka qenë, le themi, në këtë pjesën profesionale një sfidë për mua, por e thaç edhe në fillim, e ka pa Zoti qëllimin tim të mirë, shumë shpejt, siç ja tregoj gjithkusht në bisedë, ditën e premte kam lëshu vendin e punës në TVT-u, menjëherë 2 ditë, 3 ditë më pas të hanën kam vazhduar në portalin Ule Info dhe faleminderit Zotit për këtë. Një nga qëllimet apo arsyeja më e madhe pse unë desha të ishe musafire e parë në emisionin tim Personalitetin e Mëngjesit është që ju ishit
motivim, inspirim për shumë vajza, si një gazetare e njohur në komunitetin tonë, në qytetin tonë, një gazetare e cila ka korrur suksese, mashallah. Faleminderit. Allah ju dhash bereqet dhe vazhdoni inshallah gjithmonë me suksese dhe me përparime. Por detali më i madh është që ne të japim një mesazh, atë mesazhin të cilin ti po e jep nga dita ditës, që një gazetare mund të jetë dhe fetare. Një gazetare mund të jetë me mbulesë. Do të na tregosh se pari duke e ditur mirë, por ndjekësit tanë nuk e dinë të gjithë. Si erdhi momenti i parë për arsye se kjo filloi nga umra, nga një udhtim, si filloi apo si erdhi ajo, unë do të shkoj në umra. Edhe tani kur duhet të nis të flas rreth kësaj teme, më rënqethet shtati dhe faleminderit Zotit që akoma po e ndjej këtë emocion. Do të thotë, unë nuk është se jam dikush i cili ka kryer ndonjë shkollë për fe apo dikush e cila është rrit në një familje praktikuese. As nuk jam teolog, as nuk është dikush që jam rritur me në një familje muslimane praktikuese. Fatkeqësisht e kemi praktikuar gjithmonë fen, do të thotë kanë agjëruar të parët tan, jo të gjithë, mbas edhe për shkaqe shëndetësore. Më kujtohet kur shkoja me gjyshen time në xhami, merrtën teravisi fëmijë. Kujtoj këshillat kur mesha nga ato plakat të cilat ne I kishim kushrejnë, çfarë themi para gjumit, suret e para, mirë po tani që faleminderit Zotit jam udhëzuar, shpresoj të jetë ashtu edhe kjo të më vazhdoj të më perfeksionohet nga dita në ditë. Shoh që ajo nuk ka qenë e mjaftueshme, nuk është se unë jam rritur me atë, dhe themi, në rrugën e Zotit. Jemi sinqert, a din? Gjithmonë kemi qenë pakës me modern se ç'duhet që se di, shkolla është primare, mbase mos shkojmë drejt një ekstremi. Tani nuk e shoh ashtu, do të thotë kur un kam familjarët e mi nga ana e nanës, kam tezën e cila moti, do të thotë që shumë vite ka vendosur që të vendos mbulesën dhe e cila për të mos dalë nga tema, mbase po zgjerohem shumë, e cila shpesh më thoshte kur rrinim bashkë, më thoshte Allahu të zoft. Edhe unë aq më dukej, çka po më thot, më dukej si diçka e rëndë. Tani kur dikush po më prek, më thoshte çka ka kjo me mua. Tani kur unë dikuja drejtoj, jam e vedishme që nuk ka bekim më të madh. Do thotë unë jam tip ata të cilët më njohin, e din këtë gjë, unë nuk I lakmoj as kërkuj as gjë, mbas edhe për këtë gjë alhamdulillah mi ka hap, le të themi, Zoti rrisqet, se nuk jam që I lakmej dikujt diçka. E vetmja gjë që unë I lakmej dikuj është kur e shoh që është 100% besimtar I sinqert, edhe aty mu do të jem si ajo po më mirë. Vetëm atëherë unë them o Zot, më bën edhe mu kështu. Vetëm atëherë unë I lakmej. Momenti që unë si më ka ardhur mu me shku në umra, të betohem, kampanjën atë ëndër edhe jam tip që I shoh disa ëndra shumë, do të thonë se si për gjëra të këqija që më kanë ndodhur jetë, fatkeqësisht edhe për gjëra të mira. Kam pa ëndër sikur unë jam në Mekë, me një hotel, me ata që ka shohim në Instagram, dikur në kat lart, ka qenë shumë dritë, edhe I shpa qabja, edhe mi çohet mishi kokër. Edhe nuk di se, edhe më vonë mas një kohë më thot burri, kam qef me shku në umre, du me shku me ty. Shku bashk. Me shku bashk, edhe ndodhen thjesht situata, alhamdulillah, na janë bë kushtet, e kena rezervu, edhe shkom, edhe tregova edhe më herët gjatë bisedës, ku më ka ndodhur edhe një surprizë shumë e këndshme, kur edhe vllajam, do të thënë kur I kanë kërku bexhat, na thot hoxha I cili na ka udhëheq, thot gjeni thot emrin tuaj edhe vendosni, para se mu nis në aeroport. A shoh Kreshnik Hajdinaga, them subhanallahu kanë gabu diçka, kishte gru nantin muj para se me lind. S'ka mundsi. Kur e shoh vllan të prit, edhe ka qenë një surprizë shumë e këndshme, edhe faleminderit Zotit që më ka mundsuar që me shku me dy njerëz të cilët I kam shumë mbështetje e madhe në tana aspektet e jetës. Subhanallah. Do të di mirë se në para disa ditëve të menduar se kush do të ishte, domethënë musafiri im I radhës, do doja që të jetë dikush I cili do të jap një mesazh të madh. Dhe me la një detaj dhe mbetet tek ai detaj, duke ditur mirë se me një shkurt apo me një dytit është dita botërore e hijabit. Duke ditur mirë se motrat tona, nanat tona, domethënë gjini femërore jonë, e shohin hijabin, e shohin si diçka jo vetëm se vetëm mbulesë, një copë, domethënë petku, por e shohin diçka si një kuror
shohin diçka ndihen si mbretnesh. Dhe do të pyesa veten, a do të ishte ai apo ai ishte momenti i cili ndryshoi jetën tënde, umra apo dhe hijabi pastaj? Pikërisht do të jem sinqert, nuk është, e tregova, nuk jam rritur me një familje, alhamdulillah janë sprovat ata të cilat sidomos humbja babës, e cila më ka shtyr me fillu me kry rregullisht namazin, pa ban 11 vjet që jam false e rregullt e namazit. Inshallah, gjithmonë tham inshallah dhe ma shumë perfeksionohen, ata ani kena ata gabimet e veta. Par me kohë inshallah normal, do të thot, kur kam shku numra, unë nuk kam shku me njetin që me vendos mulesën, edhe kam qenë praktikuese, tregova, kam agjeru Ramazanin, bile kena shku dhe ditë e para të Ramazanit edhe krahas lodhjes, edin ke qenë vetë temperaturat e larta, elhamdulillah kam mujt mininu çdo ditë, mi kry ibadetet ashtu si duhet, me fal teravit në Mekë, edhe ka qenë një ndjenjë me të vërtetë e papërshkrueshme. Kur jam kthy, thjesht kam fillu mi që kam fillu me pas torp mu vesh ashtu si jam veshën për dishmëri, pasi që jam kthy. Kam fillu me pas turp mu vesh ashtu si jam vesh. Kam fillu me pas turp me shku në plash, kam fillu me pas turp prej gjanave cilat ma heret më janë duk normale. Po në atë moment ty të ngrit vlera morale. Disa njerëz që bash bisedim thoshin, kjo është ban të shenjë që të shpranu umra, edhe inshallah o Zot ish ashtu. Inshallah. Do thot, edhe në atë moment edhe kam fillu mi mendua dhe i tham një ditë burrit, shikaj, tham, unë kam qef më mulu. Edhe burri jam nuk ishte teolog, par ish besimtar edhe tanëve i tham, mendoj se ishte shumë besimtar edhe ma i madh se unë. Nuk e di se i ka ik një namaz si sabahut. Kanolli na kthy prej mujit mjaltit, kena mrit në 3 ora. Ai ka ra me fjet, i shtu prep, nuk ka domethënë asnjë lloj arsyetimit për të, nuk e di një ditë kur aja ka humb një namaz, edhe elhamdulillah për këtë gjë është shembull shumë i mirë edhe s'ma ka çu Zoti kat në jetë, elhamdulillah që edhe mua pa tham e tregova edhe vllane edhe burrin i kam dy shtysa edhe shumë motivime kam mësu për fe prej pa sidomos për fe kam mësu shumë prej të dyve. Si që vetë thanë, me thanë, në atë moment unë i kam thanë burrit, kam qef më mulu, burri më ka thanë normal që e ke përkrajen teme, por ka thënë më na mirë se çka i duke bë, se është diçka shumë e madhe edhe dën shumë përgjegjësi. Kam menu gjatë edhe mas 2 muajve, domethënë jam kthy, domethënë Haxhi Bajram, unë ditën e parë Haxhi Bajram viti 2023 kam vendosur që me vendos mulesën, edhe tha me plot gojë, kushdo që është nuk e më dëgju, ka qenë zgjidhja më e bukur, vendimi më i mirë që unë kam marrë në jetë. Nuk ekziston një moment i vetëm kur unë them pse e kam badin, pse me thanë tanë dërnjaja ka njëherë si që të thot, na lakmohet, por për Zotin nuk ka ekzistuar asnjë moment i vetëm kur unë e kam thanë pse e bava, ka mujt me prit edhe pak, domethënë as në mend, jam i shqiptu, por as në mend elhamdulillah nuk më shkon kurrë ajo gjë. Gjithmonë them, bela nuk e maj ashtu si duhet, kritikan shpesh vllajem për shembull pse lyhem, jem e shami pse lyhesh, që lënde njëherë më rren shejtani, që di unë vishëm bela vesh pantallona. Par, dash Zoti inshallah me kalimin e kohës, kam i kuptu edhe këta gjana dhe për një atë tham inshallah perfeksionom. Unë jam e një tipi që nuk kam qef gjanat mi kuptu vetë se janë gabim, që unë me fillu mi apliku. Se nuk duhen me diçka me basa për sy e faqe, për du mi ba që unë vërtet në atë gjanë një. Edhe ashtu edhe për shami... Ti jem sa mafër edhe Zotit. A kupton, unë du që mi knaj Zotin, qëllimi jam është vetë mi knaj Zotin, nuk duhen tash mas mu ly, e unë mas mu një mirë me dal pa ly. Unë du thjesht që mi një që mi kuptu 100% që me i kapi, se s'pa disi më shprej, ishtë makijazhi, ishtë diçka gabim, edhe unë me fillu me thanë, nuk du, për shembull vetlat nuk i heki, edhe jam e vedishme që nuk lejohet. Edhe unë nuk jam teologa, unë jam alana të fazën e mësimit edhe të ndaj këtë mënyrën teme që unë mi knaq me fitu kënaqësinë e Allahut, edhe shpresoj që ja dal inshallah. Do të kthehemi prap tek jeta profesionale. Mbasi unë bolove, duke punuar tek Ule Info, dhe me sa mora vesh, duke më treguar se gjete përkraje dhe po ashtu. Por duhet ta dim një detaj tjetër. Ajo është që shpesh ne ndëgjojmë nga motrat tona, nga nanat tona se musha mie do të më pengoj, unë do të gjej pengesa tjera. A ke gjetur ndonjëherë ndonjë pengesë? Jo, betohem që nuk kam gjetë asnjë lloj pengese, do të thotë unë kam njoftu pronarit tim të atëhershëm Mustafës që
që me qëllim le të gjej dikën tjetër, kam qenë e gatshme me hek dorë prej profesionit, se normal e kuptueshme, ndoshta kam menduar se nuk është e pranueshme që një moderatore, një gazetare mu shfaq në studio, sepse sidoqoftë është një medium lokal laik. Nuk është se punoj për shembull për bashkinë lokale edhe thjesht do të thotë kam qenë e gatshme që me hek dorë për profesionet, edhe pse e kam dashur shumë profesionin edhe vazhdoj ta dua shumë profesionin e gazetarisë sepse e bëj me zemër. Edhe kam qenë e gatshme, mirë po fatmirësisht që në momentin e parë edhe Mustafa ka thënë ona vazhda, Zoti ta baf kabull, te unë mundesh me vazhdu ashtu siç e ka bë deri tani, edhe kam vazhdu. Nuk e kam prit, do të thotë kam qenë e gatshme që me hek dorë prej profesionit për shkak të mulesës, sepse e kam një edhe e kam bë 100% me plot zemër, me plot vedije atë veprim, edhe ndihem shumë krenare, do të thotë tregova edhe më herët, edhe le ta dinë gjithë ata mbase vajzat reja, gjithë ata motrat të cilat kanë frikë, çfarë do të thotë familja, kanë frikë se ndoshta mendojnë janë shumë të reja, nuk do të mund të vazhdoj si duhet studime, do të paragjikohem nga rrethi. Mendoj që në ditën që jetojmë është bë më së qartë, do të thotë qëllimi i kësaj jete, aja vlen që të hupim kohë, do të thotë në gjëra koti. Mendoj që shumica një gjë e mirë e teknologjisë, kemi mundësi që të mësojmë dhe të kuptojmë qëllimin e kësaj jete dhe aja vlen që le të themi të sakrifikojmë diçka aq të madhe, qëllimin e kësaj jete që është kënaqësia e Zotit për diçka kalimtare. Subhanallah. Me shkoll por prekim për arsye se ndiem një lidhje me Allahun fuqi plot, duke kuptuar anën tjetër në të cilën ishe dhe në anën tjetër ku je tani dhe e sheh se të mungon kjo anë më tepër. Por subhanallah, duke bashkëbiseduar me ty, duke marrë sa më tepër informata dhe duke plotësuar sa më tepër domethënë imazhin e pyetjeve, do ta kujtoj mirë ndjekësit se jeta jote nuk ishte mjalt. Ishte nga njëherë dhe limonad pa sheqer. Por do ta kujtoj mirë se cilat ishin ato sfide, na kujto si gazetare, a kishte ndonjë paragjykim, a ke pasur ndonjë ndeshme ndonjë media etj, na kujto dhe ndjekës ta dinë jo vetëm se ne. Po se di për shembull sfida më tepër mendoj që kam pasur në jetën personale se sa në jetën profesionale, duke qenë se tregova kur e kupton qëllimin e kësaj jete atëherë do kthehet në diçka dytësore profesioni. Sfida jema më e madhe ka qenë, siç të tregova, humbja pa pritur e babës tem. Allahu e mëshiroft, me cilin kam qenë jashtëzakonisht e lidhur, e kam pranuar shumë keq, mirë po, tani që kanë kaluar 10 vite, unë ka pas momente një kohë gjatë kur as nuk kam mujt as mi përmend, do të thotë emrin e babës. Kam qenë jashtëzakonisht e lidhur me të, ka qenë diçka shumë e papritur në momentin kur e kam humbë dhe por ana pozitive është se jam udhëzu. Ka qenë momenti kur unë kam filluar mi fal 5 vakte, që atëherë kam filluar Milan dalunat na për le të themi kështu klube nate, thishin shoqet për me dalë të cilat nuk e gjykoj, mendoj që ka shoqet mia shumë të afërta, cilat janë edhe arsye që unë ma shumë mësuar edhe fes, cilat mbase nuk e kanë shamin kokë, por kanë një besim edhe një mbështetje shumë të madhe tek Allahu, cilin do doja që ta kisha akoma në nivelin e tyne. Por qëllonte kur më thishin për me dalë, në të momentin kur isha në sprov, edhe unë i thojsha vetes ma mire ke me shku në teravi, edhe shkojsha me gjithë zemër, me gjithë vullnet, se sa me dalë në klub natë edhe me hup një teravi për diçka kote, ti ke nevojë për Zotin mas shumë ti se korrë, do të thotë, edhe normal që nuk kam mujt me mprit se kam e mnimu Zoti kur unë nuk mundohem me ba diçka në drejtim. A ka pas ndonjë si ta themi, ndonjë provë për keq trajtimin e hijabit tënd apo mbulesës tënde? Po se di, më kujtohet mbase një rast kur ka ardhur një medium nga Gjermania, ata mbase kanë ardhur me qëllim të keq, por nuk ja kanë dalë, mendoj sepse kanë dështu në qëllimin e tyre primar për ta paraqit shamin si diçka të keqe. Kanë pa që një femër me shami mund të jetë shkolluar, mund të jetë suksesshme në shoqëri, mund të jetë suksesshme si bashkëshorte, si nanë,
ata kanë ardhur me qëllim që të demonstrojnë, tash unë nuk di se çfarë thot feja për atë pjesë, por kanë ardhur që të paraqesin plazhin, një pjesë e plazhit, plazh të madh, e cila është dedikuar, do thotë një pjesë e izoluar për gram mbulesë, të cilat kishin mundësi të rreziteshin dhe donin atë pjesë, do thotë kanë marrë musi tip shembulli si dikush i cili e përdor plazhin me burkini. Pastaj kam pas ftesa por do të thotë nuk i ka dalë sepse kanë qelluar edhe shoqet e mia që kanë qenë bashkëbiseduese, atë aty kanë kallëzuar që asgjë nuk ka ndryshuar me mua, që vazhdoj me qenë e njëjta. Mirë, po ata në kronikën cilën e kanë përcjell nuk e kanë paraqit pjesën e shoqes. Kanë tentuar mi paraqit ashtu si kanë dashur ata, mirë, po them nuk i ka pasur shumë sukses ajo pjesë sepse nulqen kanë hasur në diçka, në një pasqyrë fare tjetër nga ajo që kanë pritur ata të gjejnë këto. Alhamdulillah ne kemi shumë motra dhe nënat tona të cilat janë të mbuluara. Lutim Allahun fuqi plot që Allahu t'i forcoj, t'i ndihmoj dhe t'i begatoj me mirësitë e tij, dhe këto motra tona të cilat nuk janë, i këshillojmë që sa më parë Allahu t'i hap zemrën e tyre. Por duhet ta përdori paksa kohën tënde dhe të japin sa më tepër mesazhe ndjekësve tan, si e sheh rolin e gruas në shoqërinë apo në komunitetin tonë. Thaç edhe më herët, nuk jam teologe dhe nuk do doja as pak, nuk më jepet e drejta, nuk du të hyj në gjëra si thohet që unë të flas rreth asaj teme, mirë po e di që sipas Kuranit famlart femra ka një pozitë shumë të lartë dhe duhet thyer ato para gjykime. Mbase jam shembull konkret i asaj, gjithë gabojmë, Zoti na falt, por shpresoj të jem një shembull pozitiv që shamia nuk është asnjë farë ndalese për të qenë një nanë e mirë, një grua e mirë, një motër e mirë, një gazetare e mirë në e dim fatmirësisht, po kemi raste, kemi farmaciste të mbuluara në Ulqen, kemi mjeke me mbulesë, s'mkujtohet për momentin ndonjë profesion tjetër, por kemi në të gjitha kemi që punojnë në administratë lokale, në komunë me mbulesë, dhe cilat e kryejnë punën e tyre në përpikmëri. Do thotë nuk duhet që të shikohet dikush nga mbulesa që të ketë paragjykime, dhe mendoj dhe shpresoj që dita ditës edhe nga njohja, do thotë ne gratë, femrat me mbulesë në Ulqen duhet që shërbejmë por që të na njohin me qëllim që ti them ato paragjykimet, sepse mbase kanë qenë shumë të largëta, nuk kanë pas komunikim me ti jepni mesazh se ajo është pjesë e identitetit tuaj. Është pjesë e identitetit tonë, e them gjithmonë me plot gojë, thaç edhe më herët, është gjëja më e bukur dhe vendimi më i bukur cilin unë kam marrë në jetë. Ka shumë raste në Ulqen kur dëgjoj që familjet kundërshtohen, nuk hasin për krajet familjes, edhe nuk di se si të punojmë në këtë drejtim që t'i bindim ato familja që po bëjnë mëkat duke i ndaluar. Se di, po bëjnë Indalojnë edhe është farsë, është diçka për cilën na ka udhëruar Zoti. Duhet që të ndjemi, do të pyetim për këtë, është diçka për cilën mbase edhe familjarët e mi nuk e di si do të reagonte, mbase babai im i ndjer me cilën kam pasur, siç thash, një lidhje të jashtëzakonshme, pa përshkrueshme. Nuk di si do reagonte në momentin e parë, e them, kur unë do i deklaroja që kam vendosur që të vendos mbulesën. Zoti i thënë në gjuhën popullore, i vendon punë në mënyrën më të mirë mundshme, dhe ka dashur Zoti që humbja e tij të jetë shkak që unë të udhëzohem. Edhe pas disa vitesh njeriu i kupton disa gjëra dhe me plot gojë thu elhamdulillah që ka ndodhur ashtu siç ka ndodhur. Do të ishte ndoshta e rënd për ta thënë, por do ta kujtojmë një histori të shkurtër, ajo që para disa viteve, duke mos saktësuar, kur ishte për fat të keq kohët e komunizmit dhe tjetër, para saj nanat tona, motrat tona tjera ishin të mbuluara. U dukte çuditshme që ne ta shohim një motër tonë, një qytetare tonë e pa mbuluar. Ishte çuditshme për njëra tjetrën, jo mo ta shoh një meshkuj tjetër. Unë kujtohem kur madhja ime më tregoi jo mos më shoh flokët e mia, domethënë unë jam nipi i saj, madhen, unë zguzojsha me shiku, domethënë nga frikë respekti i saj.
Dhe komunizmi e bëri të vetën, e ndaloi shamin, e hoqë shamin nga kurora e nënave tona, motrave tona, por. Alhamdulillah, koha e kthen vetë. Unë kujtohem kur para rreth 10 viteve ishin sfida të mëdha, kur vajza u paraqit me shamin në shkollë dhe u bën gjykime të mëdha, para gjykime nga njerëzit, gjykime në gjyq etj derisa falë Allahut fuqi plot u bën, liri për të ketë shami. Dhe sot ne dëshmojmë ku shumë motra tona po mbulohen dhe janë në shkollën e fillore, të mesme, në fakultete etj. Dhe subhanallah, një nga arsyet njësej ku Allahu nuk bën kur gja pa kur farë arsye, Ramazani për afrohet. Dhe këtë të ishte, inshallah, do të ishte një motivim i madh për motrat tona, nana tona që të mendojnë mirë, që Allahu t'ju hap zemrat e tyre dhe ti të jesh inshallah motivim për to. Po inshallah. Më kujtohet pa dashur të ndërprej dhe kërkoj ndjes për këtë. Tash më kujtohet vitin e kaluar dikom ka dalë në Instagram apo në Facebook një djalë nga një shtetet arabe, nuk e di në qoftë se ka qenë nga Palestina, i cili thoshte, përmendte një hadith, ti me siguri duhet ta dish që më mirë, bante, nuk ka, të shumë po a them në gjuhën time, sepse nuk di ta interpretoj ashtu se isha dhe kërkoj falje në qoftë se gaboj. Nuk ka gjë më të mirë se sa t'jesh shkas apo arsye që dikush më udhëzu. Edhe unë nuk do doja asgjë më shumë se sa nga kjo intervistë ta mësoja që një vajzë e cila do të na ndjek, ka vendosur një grua, një vajzë, ka vendosur që të vendos mbulesën. Çdo gjë ka fillimin dhe mbarimin e saj, dhe për fat të keq po i afrohet përfundimi apo mbarimi i emisionit ton apo podcastit ton, ku lutim Allahun fuqi plot që ne të bashkëpunojmë dhe më tepër. Duke mos marrë kohë më tepër ndjekës e tanë, mund të japësh një mesazh ku të jetë motivim dhe inspirim për motrat tonë. Mos të kenë frikë të ndërmarrin një hap, qoftë ajo shamia, qoftë ajo arsimi, qoftë ajo them kështu martesa me një vëlla musliman, edhe pse ti nuk i përket një familjeje që është praktikante ashtu siç duhet fesë muslimane, fesë islame. Mos keni frikë derisa jeni të pastër para Zotit. Me komunikim, me sinqeritet, po i them ashtu siç do kisha vepruar unë, po të kisha mundësi që të flisja me babën tem. Pas Ramet. Do të thotë me sinqeritet, me një jetë të sinqert para Zotit, me dua të sinqerta, çdo gjë është e mundur. Vetëm kur e keni në jetën e sinqert pa hyrë në hajk dikuj edhe gjithmonë duke respektuar urdhrat e Allahu xhaleshanuhu, do të thotë kjo të jetë primare. Lutim Allahun fuqi plot që t'ju beqatoj me mirësitë e juaj. Allah shpëlojë faleminderit shumë që morët pjesë në emisionin ton podcast Personet e Mëngjesit. Të nderuar ndjekës të portalit të Mëngjesit bashkë me Tulçinit, ne vazhdojmë emisionet tona. Ku lutim Allahun fuqi plot që emisionet tona vetëm të jenë motivim dhe inspirim për të mirë, edhe një ndryshim për të mirë. Lutim Allahun fuqi plot që t'ju beqatoj me mirësitë e tij. Ndjekemi. Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Allahu nderoft.